Me qënë se ushtuam pak zërat sot se pa drejtësisht, qiftja e vetingu do të merte pafajsin, s'pak e shtyu këtë pun që të mos binte edhe shumë në sy. Seanca prandare në KPK-s që akuzohet për fshije pasurie do të mbahet më 12 shtator. LBT, periud më e përshtatshme për t'ja hedhur pash, pasi të gjithë do e kenë mendjen të zhurmë e madhe politike që pritet pas pushimeve. Pretenca e sot me ushtu me justifikimin se prokurori ishte sëmur. Në një deklarat për mediat, avokati e thelloi edhe më shumë skandalin duke zbuluar atë që ne e dim tashmë, se SPAK e ka parasaktuar si të pafajshme çiftën. Bindja ime personale, që prokuroria që në fillim e di mirë që s'ka fajsi, ne thjesht presim të bindim edhe gjykatën për këtë. Në bindjen time, duke lexuar materialet e prokurorisë, prokuroria është shumë e bindur për pafajsi. Në seancën e kaluar, prokuroria kërkoi që pretendimet e saj të shpreheshin në muajin shtator, ndërkohë që pretendimet e saj përfundimtare mund të jepeshin që në atë seancë. Sot ka sjell kërkesë që kërkon shtyrje të seancës gjyqësore, ndërkohë që ra dakord që seanca të mbahej në datën 29. I jep argument se po kryen hetime për një tjetër çështje penale. Mund të kishte marrë parasysh, tha avokati. Etleda çiftja tashmë e pandehur ka falsifikuar formularët e ka mashtruar për pasurinë dhe pastërtim penale. E logjika e thjeshtë është pezullimi menjëherë nga detyra. E kjo duhet ishte bërë direkt pasi u përjashtua nga seanca për gjyqtarin e Shkodrës Andri Ymeri për falsifikime e lidhje me krimin. Por as KPK nuk e ka pezulluar, e as pak nuk e ka arrestuar. Gjë që duhej ta kishte bërë me kohë, ajo ta lejonte të shkonte në gjyq si zonjë sheike, e duke u zgërdhir pa i hyrë gjem në këmbë. Pamfleti ka denoncuar me kohë fakte ulëritëse për këtë dosje. Mes të tjerash se si banda Kaja joshi me 10.000 metër katror tokë dhe gjyqtarin e Kavajës Luan Lusha. Të dhënat nga kadastra publikuar dhe nga Pamfleti konfirmojnë se 1.2 hektar nga këto sipërfaqe të grabitura me letra false janë shitur për zona ndërtimi e biznesesh, trafikant dhe Zamire Arjan Gjihani, njëri prej cilve është bashkëshorti i motrës antare së KPK-s. Etleda çiftja e konfirmuar me dosje penale si falsifikatore, mashtruese dhe pjesë e grupit Kunati Trafikant, është e treta komisionere e vetingut që merret e pandehur, si Luan Daci dhe Adrian Hajdari të Kolegjit të Apelimit, njëri i dënuar me burg, ndërsa tjetri i pezulluar nga detyra e para derës së burgut. E sot teksa shkonte në SPAK, shoqëruar nga avokati dhe një ndihmëse, i doli kopuca nga këmba sepse taka e lartë ju ngul në vrimat e oborrit të prokurorisë së posaçme. Sigurisht maksimumi vetëm taka ka i ngecë se vetë nuk ngecë në rrjetën e drejtësisë. E relaksuar totalisht, sepse e dinte që nuk do e gjente gjë kur të vinte brenda, çiftja nisi të zgërdhiej. Mëngjesin e sotëm, gazetari i Kronikës Elton Qyno paralajmëroi një pafajsi të mundshme për çiftën, duke denoncuar skandalin e rëndë se prokurori e kishte ftuar në zyrën antare në KPK-s prat pandehurën, precedent ulëritës që sigurisht paracakton dhe fatin e bardhë që do e ndjek në këtë rrugë, zonjën falsifikatore e mashtruese, as pak e denjë për të vetinguar të tjerët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.